Duhet votoj. Mirë po duhet dikush me mbind. Derisht tash kur kush nuk ka mbind se po, duhet me dal, do të ndryshojnë gjonat. Nuk e di. Mirë po shpresoj se do të frynë do një frymë ma pozitive, ma e bukur, ma e nxehtë. Dhe do të shtynë edhe mu më dal të votoj. Shpresoj se do të jenë të lira, demokratike. Por nuk jemi sigurt. Do të apres momentin e fundit, edhe ju prit në momentin e fundit. Nëse e shifni se duhet të ndodhe e diçka, nëse e shifni se ka energji pozitive, dilni gjithë. Do dalë edhe unë atëherë, për ndryshe jo. Faleminderit, ju dua.